bëhën rripjen e Gazës? E para punës ka gjurmë të luftës në atë qytet, ka gjurmë, sepse ka raketa, raketat kanë qëllë, Hamasi, agresorët terroristët e Hamasit kanë qëlluar me raketa, edhe në para një orë, dy orësh, ose më pak se një orë, kishte në Tel Aviv gjuajtën me raketa dhe kishte si alarm, kuptohet, dhe njerëzit janë futur në për qëndrat e tyre të strehimit, apo në vende të mbrojtura. Raketat janë vetëm një pjesë e strategjisë së Hamasit. Juve e dini edhe pesoj se e keni parë mbasi para një ore apo dy orësh u lejuan gazetarët e huaj të vizitojnë në një nga qendrat ku janë bërë këto masakra, të cilat i përngjasin ashtu siç ka bërë ISIS. Pra Hamasi ka përdorur metodat e ISIS dhe është krejt njësoj, është një organizatë terroriste e cila është njohur si e tillë dhe nga Shtetet e Bashkuara, dhe nga Bashkimi dhe Europian, dhe nga Anglia dhe shumë shtete të tjera të botës. Pra erdhi koha që ta konsiderojmë Hamasin ashtu se si që kemi konsideruar ISIS. Pra erdhi koha që ai të paguaj çmimin dhe të zhduket nga faqja e dheut. Ndërkaq pjesa tjetër e jetës në Tel Aviv, si bëhet? Janë ndërprerë, si them, mësimet, shkollat, punët? Po, në gjithë Izraelin janë ndërprerë shkollat, nuk ka aktivitete artistike, nuk ka aktivitete sportive, janë ndërprerë, dhe në përgjithësi janë në funksion vetëm institucione apo vende pune që janë të domosdoshme. Pra vende që nuk janë dhe aq të domosdoshme, nuk janë mbyllur, në rrugët e qytetit nuk shef shumë njerëz, pra gjendje lufte në kuptimin e plot të fjalës. Ndërkaq që juve, zotri Kantozi, në bazë të asaj që keni përjetu që nga dita e parë, ku keni qenë, nëse mund flasim tashmë për juve personalisht, për rrethin e juaj, kur nisën edhe pikë së pari hyri grupi terrorist dhe nisi gjithë lufta në Izrael? Si ishte vikendi, si nisi gjithë shka? Aja ka filluar në orën rreth orës 6:30 të mëngjesit, ditën e shtunë me 7 tetorë. Që ishte edhe shtunë, shabat, si që quajmë neve, ishte edhe një ditë feste, që është një sukot që quhet, që është një fest mjaft e rëndësishme, mjaft e emocionuese dhe mjaft e gëzuar për neve. Ishte gjithashtu në atë zonë, në atë zonë ku ndodhin raprezalje dhe masakra, pogromi, që mund të krahasohet me... Në Izrael nuk ka bërë vaki një gjë e tillë, që është 1928, ka bërë një vaki vetëm e brejt në Gjermani, edhe në Poloni, po jo këto vite. Pra, aty ishte edhe një, si thua, një festival muzikor i të rinjve, ku kanë marrë pjesë 3.000 apo 4.000 të rinj, që vazhdojnë deri në orë nga orët e natës deri në mëngjes. Edhe aty u bë një masakre të mërshme, një që syri i çdo njeriu është shumë e zorshme ta shikoj, dhe aty u masakruan, sipas shifrave që kemi neve deri tash të dhëna nga media izraelite, rreth 260 vajza e djem të rinj janë masakruar aty, dhe aty janë marrë dhe